të më thush me siguri që ekzistojnë, po ti e merr si informacion. Por si fenomen të arshivon. I çuditshëm ty me siguri. Urdhëro? Si fenomen të ka dukur i çuditshëm. Si fenomen është i çuditshëm për disa arsye. Edhe për mbretreshën e Anglisë tonë që ka vdekur dhe ka zëvendësuar një person tjetër, i cili mund të jetë robot humanoid, mund të jetë edhe një person sozi që ekziston. Këto teori ekzistojnë. Nuk janë të faktuara dhe duhet të kemi kujdes, nuk duhet t'i paraqesim si fakte, duhet t'i paraqesim si teori ekzistuese, po jo si fakt. Fakt është kur ti e prek e shikon dhe ke kaluar ti eksperienca personale dhe ti flet mbi fakte, mbi rëmbimet alien. Dhe ne e dim që ka alien, po ne s'kemi parë alien. Pa tjetër ka kudo. Ku për shembull? Po. alien ka kudo dhe janë ulur dhe disi alienë që janë kapur në fjer apo që gjatë këtyre viteve fundit ose që janë parë në qell disi alienë. Por ata kanë dhe një gjë që kur ti ti je dëshmitar e ke parë, ata kapin dhe të bëjnë me një dritë, të bëjnë si te filmi Men in Black, të bëjnë një blackout dhe nuk e kujton më atë segment. Pikë ta fshin memorin për atë periudhë. Po çfarë me që jemi dolëm tek alienët, çfarë janë alienët në fakt? Mendon që janë specie të këtyre globalistave apo janë specie të Jo, alienët janë civilizime. Sepse shpesh është folë një fjalë që domethënë ka laboratore të ndryshme për shembull në Amerikë, që siç është Dolce Baz, Arena B-59, Plumb Island, po, që bënë, dhe më thonë, gjëra të ndryshme në laboratorët kofre. Pa tjeder, mendojt... Mund t'i specie t'yve? Po, pa tjeder. Aty civilizime nga yjësit të tjera ka. Dhe janë disa raca që operojnë, po. Janë zeta retikuli, që vinë si nga... Si po? Janë të vegjil në trup, edhe kanë teknologji shumë të zhvilluar. Kemi Pleiadianët që janë më të ngjashëm me ne, që vinë nga konstelacioni i Demit konkretisht, janë humanoid pothuajse, edhe ata shumë të fuqishëm, shumë paqësor me njerëzin, me racën njerëzore. Kemi pastaj forma të tjera që vinë nga Tau Zeta, që janë negativ ndaj racës njerëzore, vinë të gjatë 2-3 metra dhe janë agresiv ndaj racës njerëzore. Kemi forma të tjera të Që mund të jetojnë për shembull në Dolce Baze, Arena. Që mund të jetojnë në Dolce Baze dhe mund ekziston dhe një teori tjetër, jemi te niveli teorive, nuk jemi te niveli fakteve, duhet t'i ndajmë. Që Amerika ka një pal alienësh dhe Rusia ka bërë pakt me një pal tjetër alienësh. Pra ekzistojnë në këto superficie apo Kina. Dhe kjo është një përplasje civilizimesh të alienëve, jo vetëm civilizime toksor, po dhe qellor. Por jemi në nivelin e teorisë, jo të fakteve. Fash edhe më herët, na do të ketë nevojë për